Mirë se vini në një episod tjetër të Odu Talks. Unë jam Gendi Gjiknuri, CEO i String, partner zyrtar i Odu në Shqipëri. Në këtë seri podcastesh, ndajmë histori reale me biznese që kanë përjetuar transformimin përmes teknologjisë. Fokusi ynë është të tregojmë me fakte dhe përvojë se si ERP-ja, kur implementohet si duhet, nuk është thjesht një mjet teknik, por strukturë që i jep biznesit tënd kontroll dhe kapacitet për rritje. Sot kam kënaqësinë të kem të ftuar një partnere dhe profesioniste me shumë eksperiencë në një sektor specifik, shërbime dentare. Anisa Fejzo është themeluese e Dikon, një kompani lider në tregun shqiptar, gjithashtu ka një klinik dentare të vetën, e cila është Anisa? Luminor Dental. Luminor Dental. Klinika jonë. Dhe për te rolit saj si furnizuese, ajo ka ditur të investojë dhe në mënyrën se si funksionon vetë kompania e saj, madje është treguar e gatshme dhe ka iniciuar vetë këtë bised për të kryer një transformim brenda kompanisë së vet. Anis, mirë se erdhe dhe faleminderit që jeve në. Faleminderit dhe ju shumë keni mirë pritur që nga dita e parë. Që atëherë kur unë më vërtet kam qenë në hall të madh kur kam ardhur, ka qenë domethënë pika e fundit që kaosi brenda kompanisë tonë mund të mbante, aq ishte. Dikoni ka nisur aktivitetin e tij para 6 viteve dhe ka qenë totalisht spontan si aktivitet. Ishte mbështetës i klinikës realisht, por që ndodhi ishte kërkesa hap pas hapi i kolegëve, si fillim, rrjeti u zgjerua dhe ne dolëm jashtë kapacitetit. Në duhej ndihmë pra, në duhej automatizimi, në duhej që çdo gjë të hecte në formë zinxhiri. Dhe automatikisht nga një kompani tepër e vogël, arritëm në një kohë shumë të shkurtër, po shumë të shkurtër se nuk e kishim parashikuar realisht, që të bënim një pjesë të shirit të tregut për unë them është 1/3, sepse tregu në Shqipëri është i tillë që nuk mund të valorizohet, analiza i mungon mjaft. Le të themi, por mendoj që ne jemi shumë analitik si kompani dhe mendoj se e përmbajmë atë 1/3 e sherit. Dikon lindi si një spin-off i klinikës dentale, i Luminorit. Dhe Dikon merret specifikisht me furnizimin me importin e produkteve mjekësore që kanë të bëjnë me shërbimin mjekësor, qoftë të klinikave dentare, qoftë të klinikave mjekësore. Okej. Pra, lindi si një nevojë e brendshme dhe u zhvillua në një kompani. Atëherë, cila ishte sfida kryesore që u detyroi juve të zgjidhni një ERP tek Dikon? Ne si filozofi edhe në klinik, edhe të Dikone, nuk e kemi toleruar kur kaosin. Pra, ne që na detyroi të trokisim në derën tuaj, ishim që kishim nevojë të zinxhiri të ishte cirkuit, mos kishte humbje, mos kishte mos marrëveshje brenda stafit, shumë detaje që gjitha kompanitë në Shqipëri edhe kudo, se jo vetëm në Shqipëri ndodh kjo, i kanë. Do të humbse kohë, pastaj valorizojmë humbse monetare, etcetera, vinë njëra pas tjetrës. Pra, dëshira tjetër e dytë e madhe ishte që ne të kishim analizën. Analizën ne na duhet një analizë produkti, një analizë performance, ne duhem të njohim klientët tonë nëpërmjet analizës, duhem të dim dhe mos na mungoj kur gjë. Do të thonë ne jemi aq kompani dhe të orientuar klientit, sa parimisht po të më pyesësh për një klient të caktuar se çfarë blen në vit, unë mund të them parimisht çdo detaj. Dhe atij zakonisht nuk i mungon asgjë nga kjo gjëja. Dyta ishte që na duhet një platformë user friendly. Do me thënë një platformë e cilat mos kishte me mos nevojën që në sales të ishte, në shitje të ishte patjetër një ekonomist, në inventar të ishte patjetër një ekonomist, sepse platformat e tjera janë tepër të komplikuara për
punëtorin mesatar që ne duam të vendosin në magazin apo në shitje. Dhe si ndryshoi kjo mënyrë pune pasi implementuat sistemin? Do me thënë, a i vutëre këto përmirësime? I fumi po, 150% okay. Do me thënë, kemi parë unë vetë, aq sa shpenzoja kohë me dikonën, e kam reduktuar punën në 30%, unë vetë si person. Pastaj hallkat e tjera që janë shumë pjesëmarrëse në atë punët e përditshme. në punët e përditshme të dikonit e ndihen shumë, por po të them rendimenti është sigurt është 150% më shumë efektiv jemi sot. Kemi një problem që kemi zgjidhur kryesor, që është faturimi në korale, klienti të shkon në korale dhe ai çdo hap është i pranishëm në konfirmim dhe kemi më pak kthime, më pak kishkuptime, e gjithë kjo gjëja. Pra i gjithë zinxhiri të fundmi është në evidencë. Pra, edhe nëse kemi nevojë për një komunikim të brendshëm në lidhje me klientin, është tepër e thjeshtë. E kuptoj. Ja. Më të ndërpres. Kemi një thënie për të dikonit. Edhe ka klientë që e kanë vënë re. Duhet si stuar kjo. Para këtij programi të ri dhe pas këtij programi të ri dhe unë qesh me vete dhe para linjës krishtit, pas linjës krishtit për kompaninë tonë. Pra, ka një epokë. Jo, këtë mund ta faktoj. Ka klientë që thonë para programit dhe pas programit të ri. I bie që sistemi është bërë pjesë e kulturës së kompanisë. Nuk është thjesht një vegël që përdoret për ditë për të kryer ato punë. Dhe ekipi juaj e ka përjetuar. Mund të na japësh, domethënë, një ilustrim të ekipit sepse për klientin pak a shumë ma feqë. Ka klient që thonë para programit të ri dhe pas programit të ri. Po vetë të ekipi, si është qaj? Ekipi jonë është shumë i ngurtë, shumë konservativ. Ti njeh personalisht ekipin tim dhe janë tepër të ngurtë, por ama e kam vënë re, domethënë që ju ka përmirësuar cilësisht jetesën. Pra një punë është një thënie gjermanisht. Unë nuk bëj punën që më pëlqen. Puna që më pëlqen mua është puna që unë e bëj më thjesht, fitoj më shpejt, lek, sigurisht, edhe në mënyrë shumë optimale. Pra, kjo është për ekipin tim, kjo është e rëndësishme. Pra, edhe ekipi do të thoja është përqafuar. Është përqafuar. Si fillim ishin shumë stoik, por e përqafuan shumë shpejt. Okej. Dhe cili nga proceset mendon që është transformuar rrënjësisht nga implementimi i Odoo-s? Dhe ndajen në dy. Do me thënë, se CRM-ja është një pjesë e Odoo-s, ERP-ja është një pjesë e Odoo-s. Dhe mendoj se janë shumë pak platforma të cilat i kanë në një cirkuit të gjithin, të përbashkët, të dyja, të treja bashkë, çfarë duhet ofron. Mendoj se cili sektor menaxhimi i gjurmëshmërisë më perfekt se mund ta bësh me Odoo, nuk besoj se e bëjmë. Gjurmëshmëria ne duam të dimë për hir të shëndetit të end customer, do thoja, është ai marrësi i fundit të shërbimit tonë. Pacientët tonë, pra. Këtë do shkojnë njerëzve dhe pacientëve çfarë ne jemi duke trajtuar. Dhe gjurmëshmëria e produktit, se kujt pacienti po i shkon në mënyrë unike, ka qenë shumë e vështirë për t'u implementuar në mënyrë tjetër përveç se me Odoo. Dhe aktualisht ne kemi totalisht funksionale. Është nisëm shumë e madhe, po beso. Është ka qenë shumë e rëndësishme. Atëherë Anis, po prekim një temë që duket si klishe shpeshherë kur e përmend, por unë mendoj që i jep goxha vlerë bisedës dhe nuk është as pak klishe kur e përkthen në terma biznesi. Po i referohen transformimit digital, i cili fatkeqësisht shihet shpeshherë si proces i komplikuar, por në të vërtetë ne po përpiqemi të provojmë që nuk është tamam kështu. Çfarë mesazhi do u jepje bizneseve të tjera që ndoshta vazhdojnë ta shtyjnë këtë vendimarrjen për ta hedhur këtë hapin e rëndësishëm? Mendoj se sot shitja e gjitha është tashmë digjitale. Përpara, kur kishte vetëm disa biznese të numëruara në një ose dy duar, ishte më thjesht. Mund ti ishte një share prej fatit
mjaftueshëm i madh në treg. Sot nuk është më e njëjta gjë. Pra që ti të kesh copullën tënde në treg, duhet të digitalizohesh, sepse është vetëm një mënyrë për të mbajtur hapin. Shitja nuk është më, ndryshe thënë, nuk mund të bëhet më në pazar pa digitalizim. Është e pamundur. Ti si e shikon si proces? Ishte kaq i vështirë, ishte kaq madhor? Procesi është në tim. Pra vetëm që se ndodh nga një anë nuk përshqaset nga stafi, pra stafi sigurisht si fillim çdo ndryshim sjell një farë gjithmonë ndryshimet mezi pranohen, por ndryshimet duhet bërë në staf. Në bashkëpunim gjithmonë. Pra, duhet i përçojmë skuadrës mesazhin që gjërat do ndryshojnë, por do të jenë për më mirë dhe jo për më keq. Gjithmonë. Gjithmonë ndryshimet sjellin gjëra më të mira në vim. Për ju a ishte transformim digital i plot? Implementimi i Odoo-s? Është pothuajse i plot, por është i plot. Domethënë ne ka përmirësuar së shtash rendimentin me 150%. Edhe kjo na e përmbush atë kriterin ton. Tani ka vend për përmirësim gjithmonë, sepse nëse jemi njerëz që kënaqemi me atë që marrim, atëherë nuk evoluojmë, se evolucioni nuk vjen se unë dhe ti duam, vjen sipas kërkesës, nevojës për të bërë gjëra të mirë. Okej. Patjetër që dhe unë kështu e mendoj që nuk është një proces që mbaron me një klik, apo mbaron me përmbushjen e disa detyrave. Të bëjmë një shembull evolim. me kohë të nevojshëm. Isha në një biznes për unë si person për të blerë diçka. Edhe ato sapo kishin filluar në implementimin e platformës tuaj, dhe normalisht unë e njoha automatikisht që nga formati i faturës që doli. Edhe i pyes, do të thonë, unë jam shumë kurioze të di si përjetojnë njerëzit ndryshimet si ne si kompania jon apo çfarë po ndodh atë. Dhe më thonë, ja e kemi vendosur, po ndërkohë pronari qelloi që ishte ngjitur aty. Edhe po diskutonin në tim. Dhe që thash, kjo gjëja Odoo nuk do ta bëj Odoo-ja. E kupton? Ta bëni ju, pra do filloni avash të kuptoni, të pranoni, që shiko se kjo gjëja do na sjell këtë mirë. Domethënë ka nevojë për të investuar kohë. Nuk mund të bëhet kjo gjëja ta bën gati, ta sollën dhe ti urdhro, përdore. Nuk është kështu. Nuk është kështu. Okej, do ma thuash pastaj këtë kjend. Do ta them, patjetër. Duhet të Ishte shumë keq në fakt. Më faqe ndërpreva. Ishte shumë keq. Ishte shumë keq edhe e kishin Odoo, e kishin CRM-n, e kishin ERP-n dhe mua nuk më kontaktuan kur mbrapa qoftë për të më shërë atë faturë që unë bleva. Kështu që duhet pra hapat e para të implementimit janë ato më të vështira, duhet të kalohen ato që të shifet që me vërtet është një botë shumë e thjeshtë. E kuptoj. Unë them që shpata është një soj. Krau që jeton pastaj atë shpat është ai që bën diferencën. Dhe kjo varet fatkeqësisht pastaj është në dorën e secilit, nuk kemi më ne çfarë të bëjmë. Pra kompjuteri është në gjithë, kur e blejmë është e njëjtë. Se si e shfrytëzoj unë ti tjetër apo tjetër, aty ndryshon performanca e realizimit tutej. Anis, nëse mund të pyes, si e shikon zhvillimin në të ardhmen me pjesën e Odoo-s dhe çfarë do doje që të shtoje si projekt në Odoo? Projekti jon i ardhshëm do të jetë që depo jon do të zgjerohet dhe do të jetë në një nga territoret e BE-s, patjetër për lehtësimin që kemi me doganat etc. Kjo do bëjë që do kemi patjetër një depo që do të jetë larg nesh. Pra logjistika dhe çdo gjë tjetër do të duhet të ndiqet nga Tirana, depo duke qenë në Gjermani ndërkohë. Okej. Kështu që do të jetë një projekt në vijim, do jetë një projekt i cili do ndiqet me shumë dashuri nga të dyja palët, si nga ne, si nga ju, do ketë zhvillime të reja, sfida të reja. Patjetër që tani mendoj disa sfida madje. Kemi barierën e gjuhës deri diku, kemi barierat e legjislacionit që duhet të përshtasim sistemin, megjithatë unë e shikoj si hap pozitiv këtë. Janë sfidat e rritjes, këto nuk i shikoj si gjëra që nuk kalohen dot, nuk ka përcen dot. Në çdo hap që ne kemi marrë si kompani, edhe nëse nuk kemi fituar, kemi mësuar shumë. Pra,
Domethënë çdo nismë sjell një ndryshim dhe sjell një mësim. Pra, nuk ka të fituar dhe të humbur, ka të fituar dhe të mësuar. Çfarë do doje të shtoje diçka tjetër, apo nëse ke ndonjë pyetje për mua? Kush është kompania në Shqipëri që e ka implementuar më së miri Odun? Okej, Dhe për çdo kompaninë tonë, sepse ne jemi ndër më të voglat kur shikon globalen. Se Shqipëria ka kompani të mëdha mjaft. Edhe kur mendoj kompani të tilla që bëjnë logjistik, kemi disa implementime të cilat janë të mëdha. Sfida me implementime të mëdha është që kërkojnë evolim tërkohën. Pra ndryshon modeli i biznesit, ndryshon gjendja e biznesit, ndryshojnë proceset e punës së brendshme dhe çka ishte e vërtet para 6 deri në 18 muajsh, sot nuk është më e vërtet brenda biznesit. ne ndodh brenda vitit kjo. Kështu që E shohim që kemi nevojë për ndryshime. nuk ka implementim perfekt, ka implementim, ka go live dhe ka një evolim të vazhdueshëm. E përmendim që parë këtë pjesën e evolimit, që nëse nuk evolon, atëherë fillon dhe ke probleme, nuk adaptohesh dot dhe rrjedhimisht nuk konkuron dot. Dhe unë them që implementimet më të lezetshme apo më të suksesshme janë ato që kërkojnë her pas here të bësh adaptime, sepse atje duket vërtet sa fleksibël është sistemi që klienti ka përzgjedhur. Unë nuk e kam vetëm prej Odus këtë, kam qenë i përfshirë dhe në projekte të tjera si konsulent i brendshëm apo dhe si implementues nga jashtë, dhe ky ishte rregullar që në Shqipëri të paktën maksimumi që mund të planifikosh është 18 muaj, më pas gjysma e gjërave përfundojnë të pavërtetë. Në Shqipëri po ndryshon me ritme shumë të shpejta në çdo aspekt. Qoftë edhe ky që jemi duke diskutuar tani. Si implementime të suksesshme, nëse mund të përmend industri, kemi në industrinë tuaj, pra janë 2 apo 3 implementime të tilla. Kemi në industri prodhimi, kemi një fabrikë që prodhon parfume për tregun evropian dhe prodhojnë në sasi të mëdha. Sfida e tyre është gjithashtu të kalojnë pikat e tjera të cilat operojnë në Europë me sistemin e Odus. Dhe interesant është tregu i Horecës, pra baret, restorantet dhe hoteleria e cila është në zhvillim prej statusit që ka përfituar Shqipëria në aspektin e turizmit, dhe ata po investojnë goxha sepse ne si vend jemi mbrapa në industrinë e shërbimit. Kështu që ka nevojë goxha për input. Anis, të falenderojmë që ishe pjesë e podcastit ton. Uroj të kemi sërish në të ardhmen për të folur për projekte të reja.